Ndorën zemër bia ti kam të mira shumë. Unë përkrojnë se edhe unë unë nimojnë sa hetë vinë kur nuk ulen pa ullë edhe unë. Amo, ku nata ti kam katastrofë. Jina 4 nuse për 4 vlazni. Tre kunatat jetojnë jashtë veç unë me burë e me fmi e me pleqë në Kosovë. Kena edhe 6 bia që na vinë kur pa unal meni kalablak fmi. Problem nuk kam me vjerri, qatë shumë, edhe pse folin po si këtë pleqët e tjerë. Problemin e kam me familjet burit, konkretisht me kunatat mija t'jashtit. Për sherë vinë shpesh shpijat veta s'kan dash me maru në Kosovë. Se kanë thonë në Kosovë s'kthej ma mirë me ble shpija jashte me boa qedi qka. Kretë në regullë po janë ka vinë ka 3-4 herë brenda vitit. Rinë 3 mujtë qatë sa rinë një kafe së qojë me aqit kërkujt. Janë boa si roktarist t'ju boa hysmet. Se cili që vjen le që vinë vetë po thirin edhe musafir. Janë shumë demelica më kanë gjetë më turt, e që s'foli e pigrahin. Mu po mjen keq prej burit e vjerive, mu shtyme to, e mu bohor se si kisha duru as një minut. Sa het vin shpin kërsh ma bajn. Flen dhe 12 ditës, mu se bre janë edhe ato si ka hije me bokshtu. E di as janë ardhë në pushim kret, okej, okay, ama as unë s'jam shëptore t'yne. Fëmin i kanë t'halit se t'u i lanë tanë dite në përqe dhe t'u mos u merë kur me ta. I kanë pru në qëtë gjendje. Ndorën zemër bia ti kam t'mira shumë. Unë përkrojnë se edhe unë unë nimojnë sa hetë vinë kur nuk ulen pa ullë edhe unë. Ama kunata ti kam katastrofë, mos vetë, sobat e veta si fshim qashtu i lojnë, s'kom pa qasi nuse të gubafta. Unë s'jam kundër që vinë, po bile tishin kanë shpit vetë, mos më merë unë me to, se kogja kala blek me u ba bukë, tanëve e mjë qitë qaj, valaj i s'pëmuj me qëndru. Mirë se i kom pleqët non stop që kur ata vizën s'ja qojnë. Mi marë unë kur të mitë s'po mu shkoj malë kam me shku me bujt një natë ta. Jam shumë e dëshpru me s'po di asë qka me bo se edhe kur vinë kërkuj si një mojnë. Që me thonë një kunatë mu kanë në Kosovë dhe jo me madhja kur se kanë ditë me më ru e me më pru në i dhuratë. Shaj respekti po s'jam i vëtjaqë për to, shqyqyr. Veç ka zoni të drejtat e cincerta o ju gra që komentoni. Veç qit me vetën pozit temen, që kishit bo ju në veni tem me pas kanë shtu.